Quinti bëri dy hapa përpara në Beograd, një në Prishtinë, ndërsa në Bruxelles pritet një strategji e redalje për të dhënë fund njëherë përgjithmonë procesit të nitës në vitin 2013. Është rënë dakord që deri në muajin shkurtë në shkruhet marrëveshja ligjërisht e detyrueshme dhe të ndërmerren hapa të fortë të qartë në zbatimin e marrëveshjes së Bruxellit dhe marrëveshjes së orit. Kështu tha i shefi i misionit jugoslav në Washington, i pjesëmarrës negociatat e Daytonit në Boj Shavujovic, duke shtuar se presidenti serb Aleksandar Vučić po i vjen fundi. Ai për një kohë të gjatë ka bler kohë dhe ka luajtur me shumë karike. Sipas Vujovic, perëndimi mendon se në mënyrë shumë pragmatike, qëllimi A është Kosova, Kosova, Kosova dhe vetëm më pas sanksionet e Rusisë, dhe vetëm pas të redojtë që kjo do të vijë me kohë, por së pari kjo është një çështje më rëndësishme. Tek sy diplomati veteran serb, Vujovic thotë se mediat liberale në Serbi duhet të dalin fuqishëm kundër sulmit në Banjsk, që ndodhi 24 shtator, sepse isi ishte veprim katastrofik nga ana e Serbisë. Sepse keni kujdes, ata persona që kanë si punë të tyre detyrojnë të pengojnë kalimin e armëve me vlerë 5 milionë euro për tek kufirit. E dinte apo jo Vučić, nuk ka rëndësi. Pasojat nga imazhi negativ deri te rënja e reputacionit dhe kapacitetit negociata janë evidente, deklaroi Vujovic. Në realitet do të isë Sami DBS dhe Shobas në Washington, Këshilli Ministror dhe ardhja diplomatëve janë shumë më të rëndësishëm sesa diskutime në Këshillin e Sigurimit të OKB-s. Sepse aty u prishën gjëra dhe aty u rrad dakord që deri në shkurtën në shkruhet një marrëveshje ligjërisht detyrueshme të ndërmerren hapa të fortë të qartë kristal drejt zbatimit të marrëveshjes së Bruxellit dhe marrëveshjes së orit, tregoi shefi i misionit jugoslav në Washington, sipas cilit hapësira për manovrim është zvogëluar dhe Vučić do sillet si një tulipan i bardh. Ai tani po përpiqet të shpëtojë veten, është i vetëdijshëm për pozicionin e tij të brendshëm politik, imazhin e tij të turpshëm, jo vetëm jashtë, por edhe brenda. Kjo është arsye pse ai tani po shoqërohet me njerëz të ndjerë politikisht, deklaroi në Boj Shavujovic. Drejtori Institutit Ndërkombëtar për Studime të Lindjes së Mesme dhe Ballkanit, Ziad Behirović, vlerësoi se në takimet e veçanta të liderëve të BE-s me presidentin e Serbisë dhe kryeministrin e Kosovës është bërë përparim i vogël. Sipas tij, Bashkimi Evropian duhet të jetë i vetëdijshëm se nëse vonohet zbatimi i marrëveshjes së Bruxellit dhe formimi i asociacionit, ekziston rreziku real i izraelizimit të çështjes Kosovës, e cila, theksoi ai, mund të ketë reaksion zinxhir në të gjithë rajonin. 30 vite pas konflikteve tragjike, është sërish e nevojshme që Bashkimi Evropian, i krijuar si projekt paqe, të përfshijë në përbërjen e tij dhe Ballkanin Perëndimor, në mënyrë që Europa të mos jetë kur kontinent lufte, por të bëhet kontinent paqe. Këtu roli më i madh i presidentit Serbis është ai që ja doli në marrëdhëniet ndërkombëtare, në përcaktimin e paradigmës. Ata mund të marrin gjithçka dhe ne nuk marrim asgjë, tha Behirović për Tanjug. Sipas tij, bashkësia ndërkombëtare ka mbështetur ribërjen e zgjedhjeve lokale në 4 komunat në veri të Kosovës, fillimin e procesit të formimit të asociacionit, tërheqjen e forcave speciale të policisë Kosovës, gjë që theksoi ai, destabilizojnë edhe më tej situatën dhe kthimin e serbëve në institucione. Njohësi i zhvillimeve politike në Prishtinë, Artan Muhaxhiri, thotë se qasjet e ndërmjetësuesve të Bashkimit Evropian në dialogun Kosovë-Serbi, por dhe të Albin Kurtit dhe të Vučićit të njëjtë në Bruxelles, kanë qenë të ngjashme me takimet e mëparshme dhe kanë qenë shterb. Dështimi i atij takimi duhet të jetë një leksion për Bashkimin Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që të punojnë në... Lidert e BE-s ETA nuk arritën të bindin Kosovën dhe Serbinë që të bëjnë përparim në përpjekje afatgjatë për normalizimin e marrëdhënieve mes dy shteteve ballkanike. Kështu shkruan France 24. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić zhvilluan bisedime të ndara me zyrtarë të lartë të BE-s dhe lidert e Francës, Gjermanisë, Italisë në Bruxelles. Përfaqësuesi i lartë i BE-s për politikë të jashtëm dhe siguri, Josep Borrell, tha se është vënë tryezë një propozim për të tejkaluar pengesën kyçe në lidhje me themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe në veri të Kosovës. Portali francez shkruan se fatkeqësisht sipas Borrellit, asnjëra palë nuk është e gatshme të merrej vesh për këtë, pa para kushte të papranueshme për palën tjetër. Ne do të vazhdojmë të këmbulim dhe të punojmë për të arritur një marrëveshje, shtoi Borrell. Përkundër kësaj oferte bujare të kryeministrit Kurti, presidenti serb Vučić ka refuzuar në shkrimin e marrëveshjes mes Kosovën, tha në kabinetin e Kurtit. Vučić nga ana tjetër është i gatshëm të nënshkruajë të gjitha përveç pranisë së Kosovës në OKB dhe çështjes së pavarësisë së Kosovës. PBS News raporton se bisedimet u ndërprerën të njëjtën pas një shenjë përparimi, teksa kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti serb Aleksandar Vučić fajsuan njëri tjetrin për mungesën e progresit, siç kanë bërë me muajt e tërë. Agjencia Andoll thekson se Serbia dhe Kosova nuk arritën të bëjnë përparim për normalizimin e marrëdhënieve në bisedimet e së njëjtës në Bruxelles. Vučić u tha gazetarëve pas takimit
se Serbia do paqen e të gjithë rajonin dhe do të vazhdoj të veproj me përgjithësi. A i shtoj se do të bëjnë të pamundurën për t'i treguar botës, se sa serios janë dhe kush e meriton besimin e bashkësisë ndërkombëtare. Bloomberg raporton se Serbisë dhe Kosovës ju thanë të zbusi tensionet në rritje gjatë një takimit me lider të Gjermanisë, Francës dhe Italisë në marginat e samitit të bashkimit evropian në Bruxelles. Por takimi i sejtës dështoj të prodhoj asociacion, një hap kyç drejt normalizimit të marrëdhënieve mes dy vendeve. Bashkëpunëtori i Qendrës për Gjeopolitik në Universitetin e Cambridge-it, Timothy Lees, ka thënë se takimet në Bruxelles nuk kanë sjell asnjë rezultat, përveç konfirmimit se dialogu Beograd-Prishtinë nuk po shkon askund. Pas takimeve të veçanta të presidentit të Serbisë Vučić dhe kryeministit të Kosovës Kurti me krerët e Bashkimit Evropian dhe liderët e Francës, Gjermanisë dhe Italisë, përfaqësuesi lart i Bashkimit për Siguri Politik të Jashtme Borrell ka për të ditur se në takime është paraqitur propozimi i balancuar evropian për themelimin e Unionit të Komunave Serbe dhe ka treguar se nuk është arritur marrëveshje pasi palët nuk janë të gatshme ta pranojnë pa parakushte. I pyetur nëse është i mundur vazhdimi i dialogut dhe procesit të normalizimit, duke qenë se Beogradi dhe serbët insistojnë në formimin e Unionit të Komunave Serbe, kurse kryeministri Kosovës Kurti e refuzon këtë dhe thot se nuk ka vazhdim të negociatave derisa të vendosen sankcione ndaj Serbisë për shkak të ngjarjeve në Banjska, Timothy Lees tha se i sheh të gjitha si konfirmimi i mëtejshëm se dialogu ka dështuar. Për mendimin tim nuk ka patur mundësi që të ketë sukses, sepse është një marrëveshje e keqe nga perspektiva e Kosovës, dhe se do të pasojë njëja nga Serbia ose se Kosova do të antarësohet në Bashkimin Evropian dhe NATO. Gjithçka po ndodh në një kontekst të ri gjeopolitik, ku ne jemi dëshmitar të prishjes së rendit ndërkombëtar ekzistues. Rusia duket se ka mbizotruar në Ukrainë, dhe pozicioni më parëshëm dominues i perëndimit tani po shfaqet hapur i sfiduar nga fuqitë e reja revizioniste, jo vetëm nga Rusia, por dhe nga Kina, Turqia dhe Irani. Ditët kur Shëbaja dhe Beja mund të impononi në mënyrë të njashme zgjidhjen për statusin e Kosovës ka kaluar, theksoi Timothy Lees. A gjithashtu tha se është gjithnjë dhe më i bindur se zgjidhja e çështjes Kosovës do të përfshihet në mjedisin e ri gjeopolitik, i cili sipas tij do të sillte kthimin e veriu të Kosovës në Serbi, përmes aneksimit ushtarak dhe themelim dhe zgjerimi i shtetit të ri kombëtar shqiptar. Presidenti Francës Emmanuel Macron, kancelari gjerman Olaf Scholz dhe kryeministria italiane Giorgia Meloni kanë lëshuar një komunikat përbashkët pas takimit që kanë mbajtur në Bruxelles me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti dhe presidentin serb Aleksandar Vučić. Në komunikat thuhet se ata mirëpresin angazhimin e të dy palëve në diskutimet e fundit dhe se i marrin parasysh komentet e dy liderëve për themelimin e asociacionit komunave me shumicë serbe dhe gatishmërinë e tyre të shprehur për ta zbatuar. Draft statuti që ne paraqitëm dhe miratojmë plotësisht përfshin një mënyrë moderne europiane për të trajtuar çështjet e ndjeshme të mbrojtjes së pakicave në përputhje me praktikat dhe standardet më të mira të Bashkimit Evropian, brenda parametrave të përcaktuara nga palët, thuhet në komunikat. Po aty gjithashtu thuhet se presin nga palët përmbushjen e angazhimeve për zbatimin e marrëveshjes për normalizim. Në reagim theksohet se faza e zbatimit duhet të përparoj nga të dy palët që të përmbushen detyrimet e tyre përkatëse paralelisht bazuar në parimin që të dyja palët duhet bëjnë diçka për të marrë diçka. Ne nënvizojmë edhe njëherë pritshmëritë tona që palët të përmbushin angazhimet e tyre. Faza e zbatimit duhet të përparoj nga të dy palët që të përmbushin detyrimet përkatëse paralelisht në mënyrë hap pas hapi, bazuar në parimin që të dy palët duhet bëjnë diçka për të marrë diçka. Fokusi tani duhet të jetë në avancimin e zbatimit të plot të marrëveshjes pa parakushte apo vonesa, theksohet në reagim. Macron, Scholz dhe Meloni në këtë qëndrim përbashkët kanë thënë se për të arritur progres të shpejtë në zbatim, i bëjnë thirrje Kosovës që të nisë procedurën e themelimit të asociacionit si në draft statut, dhe gjithashtu i bëjnë thirrje Serbisë që të bëjë njëjën de facto të Kosovës. Në fund, deklarata cilëson se në mungesë të përparimit, palët rrezikojnë të humbin shumë mundësi të rëndësishme. Është shumë herët të thuhet se dialogu ndërmjet Serbisë dhe Kosovës ishte i pasuksesshëm.
Kështu deklaroi ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Beograd Christopher Hill, duke shtuar se ai nuk priste sukses të plot të negociatave dhe se pritshmëria e tij ishte kthimi në tryezën e bisedimeve. Synimi i dialogut, siç theksoi ai, është një zgjidhje politike që pret dhënie dhe marrje nga të dy palët. Çështja e vërtetë është thelbi i dialogut. A mund të arrim në një situatë ku serbët në Kosovë të ndihen rehat dhe të kenë një lloj asociacioni? Dhe a mund të arrij Prishtina atë që dëshiron, që është një rrugë e qartë për antarësimin në organizata ndërkombëtare? Këto janë çështje komplekse, probleme të vështira, sigurisht të trashëguara, por gjithashtu shpresoj se do të ketë frymëzim për të ardhmen. Është shumë herët për të pretenduar se ky është dështim, theksoi ambasadori Hill. Nga ana tjetër, kancelari i Gjermanisë Olaf Scholz në një konferencë për media në Bruksel pas përfundimit të samitit dy ditësh, ka thënë se nuk ndan vlerësimin se bisedimet kanë dështuar. Si dhe ka theksuar se Albin Kurti dhe presidenti Vučić i kanë premtuar se marrëveshjet do zbatohen. Gjithashtu presidenti i Këshillit Evropian Charles Michel tha se do të jetë shumë e rëndësishme që të kontrollojmë nëse vërtet marrëveshjet do zbatohen dhe do të jetë në përgjegjësinë e Bashkimit Evropian për të vlerësuar se cilat janë benefitet dhe pasojat nëse këto zbatohen dhe nëse jo. Ambasadori Amerikan në Beograd tha gjithashtu se sulmi armatosur ndaj policisë Kosovës në Banjsk të Zveçanit ishte pengese madhe për negociatat në Bruksel dhe si pas ti, Shëbaja është duke i monitoruar nga afër hetimet në Beograd dhe Prishtin. Fokusi është të zbulohet saktësisht se çfarë ka ndodhur, kush është përgjegjës dhe së fundi të kryojnë rethana të reja që kjo nuk mund të ndodhë më, theksoj ambasadori Amerikan.